Po ja që ndodhin këto gjëra, ndodhin për shkak të mungesës të mendimit ndryshe, e cila mungesë e mendimit ndryshe më ka bërë që sot publikisht të dalë me një deklaratë dhe mos ta festoj, që po, si që po thoni jo, një vjetorin e antarësimit tim, s'pako. Ky mendim ndryshe është po dhe është vrejt vazhdimisht nga ona ime, ka qenë një prej shqetësimeve të mia. Unë jam ai i cili kërkoj mendimin ndryshe sepse vetë profesioni im, letërsia më sakt, ma ka dhënë këtë kërkesë, po e quaj unë kështu këtë kërkesë, sepse është e rëndësishme për një individ që të ketë mendim ndryshe dhe ai të respektohet. Dhe për çka konkretisht po flasim, zoti Po Malo, po flas për çfarë mendimi ndryshe? për mendimin ndryshe, sepse unë më saktë pas një reagimi tim që e kam pas ndaj ish këshilltarit Albin Kurti Shkelzengashi, kam marrë shumë, po i them, mesazhe se gjëja unë jam kundër Albinit dhe kjo më ka friksu. Nga kush i keni marrë ato mesazhe? Po nga militantët. Ata kanë menduar që unë jam ai i cili e respektoj vetëm një mendim, ju. Po e tha, po rikthejmë prapa aty ku isha se letërsia me ka mësuar se jeta tjetri dhe mendimi ndryshe janë vlerë, po atë sa janë vlerë subjektive, për që ishtu personale. Prandaj, kjo vendim, ose kjo dërheqje imja nuk ka qenë lehtë, ka qenë gogja vështirë, sepse aty kam njohëtur njerës të mirë pa diskutim, po munges prapë e ati mendimit ndryshe. Po,